Dhe pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipëria sot nuk do të ishte as antare NATO-s, dhe as antare e Këshillit të Sigurimit. Por më shumë se kaq, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipëria sot nuk do të ishte në gjendje të përballej me të keqen dhe me të shkuarën, e cila vazhdon të jetë pjesë e përpjekjes sonë të përditshme, e cila vazhdon të rishfaqet përpara nesh në forma nga më të ndryshmet, që nga rezistenca ndaj ndryshimit dhe rezistenca ndaj krijimit kushteve që në këtë vend ketë drejtësi drejt për gjithë, deri tek hijet e të shkuarës më të errët komuniste, që ne mendojmë se i ka tretur e kaluara, por që prap pa pritur apo kujtuar na dalin përpara. E mira është që në vendin tonë nuk ka një forcë të mundshme anti-amerikane apo edhe anti-europiane. Dhe edhe kur ka mblef, edhe kur ka ndjenjë hakmarrje jo ndaj Shtetet Bashkuara të Amerikës, po ndaj politikës së Shtetet Bashkuara të Amerikës, siç është mblefi dhe ndjenja e hakmarrjes ndaj reformës në drejtësi, kjo shfaqet në formën e një gare dashurie se kush e do më shumë Amerikën. Madje deri në pikën që ne e duam Amerikën më shumë se ambasadorët amerikanë. Kjo është aspekti komik i historisë kësaj marrëdhënie, por nga ana tjetër është dhe shumë domethënës për faktin që s'ka dot këtu një burr që t'ia thotë Shtetet Bashkuara të Amerikës në sy atë që realisht mendon kur i dritën gjunjët nga reforma në drejtësi, apo kur i vjen të merë të dalin nga shpia se i shikojnë damkën në lulet balit.